Menaxheri kqyr me ta, Po, toki imponu, tek nëse s'lun, etniko, nëse s'lun standard, ky shkon te Shqipnia. Urdhno? Po. Ti po do me më kushtëzua? Por tek rasti i Hazrollajt, si ka qenë çështja Toki? Po. Sepse është diskutuar shumë në opinion edhe E rasti vërtet. Hazrollajt, për të cilin nuk e ke ftuar ti, pastaj e refuzoi së fundmi edhe Fodën në grumbullimin 3 ditor, 4 Jo, ditor që apo sa shkon ishte. Puna e Drilonit. Unë jam kon disa herë në studio dhe masandej. Po. Do me thonë mas atij rasti. Ndeshje me Gjermanin gati para 2 vite që kemi zhvilluar në Prishtinë, nuk kom llogarit që ne muj me pas posedimin e topit. Driloni anën defanzive ka pas dobt. Nuk kom menu që Driloni mundet me m'kry mu punë në pjesën defanzive ku ka me mësulmu Gjermania, gjë që edhe ndodhi. Pastaj fusha u kon shumë e vështirë, ka qenë me balt, se ka pas shi. Edhe do me thonë, një trajner, krejt to, duhet mi para po, qysh mundet mu përball mirë me një Gjermani.